Teatri Migjeni i Shkodrës ka vendosur që të nis punën për shfaqjen e re teatrore, e cila do jepet si premier sapo të krijojnë mundësitë apo të jetë lejush. Është regjisori nga Kosova Patos Berisha, i cili ka përzgjedhur tekstin e Paolo Genovezës, të cilin e ka ripunuar dhe e ka titulluar Kutia Zez, që do vëhet në skenën e Teatrit Migjeni. Drejtoresha e Teatrit Migjeni Rita Gjeka shpreh se teatri ka kushtet dhe mundësitë të punohet duke respektuar distancimin fizik. Ndërsa sa i përket dhënjes së premierës, kjo do duhet të bëhet në varësi të situatës. Do të kenë se na kena kushte në Teatrin Migjeni me punu me distancimin fizik. Menume që ta qojmë kam këtë shfaqje për ta dhanë atëherë kur ka me kene mujton. Faktikisht jenë në proba dhe ne na duhet një muj për me arrit të hapja. Nuk jena shumë sigur për hapjen, me gjitha të ne do të njekim të gjithë hapat zyrtar që niqen për këtë punë. Deri me datën 23 qeshorë ne nuk kena asë pëse me folë. Ja ma me bashkë kresa për këtë gjanë. Dhe më thanë, në momentin kur bindë data 23 qeshorë, atëherë ne do të kuptojmë ma shumë, që sa është nevoja do të bëjmë kërkesa, ku tjenë në organet kompetente, sigurisht. Nga ana tjetër, Fatos Berisha shpresh se është i gëzuar që rikthehet në Teatrin Migjeni me një projekt të ri dhe se rinisja e jetës artistike dhe në veçanti teatrore rinis pas pandemisë nga Teatri Migjeni. Jam shumë i lumtur që po rikthehem në Shkodër pas një viti, edhe më i lumtur jam sepse jeta kulturore, po sërish jeta teatrore po rifillon në pas pandemisë edhe natyrisht se rifillon në Shkodër, në teatrin e Shkodrës. Jam shumë i lumtur që jam në këtë ndërtesë të jashtëzakonisht bukur të teatrit. Edhe si që kemi thonë ne në Kosovë gjatë pandemisë, ku kemi tentu të mbajmë gjallë me këto shfaqjet online, teatri ka jetu para nesh edhe do të jeton edhe pas nesh për gjithmonë. Regjisori Berisha shprehet se edhe pse ka zgjedhë tekstin e Paolo Genovezës, Perfect Stranger, të cilin e ka përshtatur për skenë dhe e ka titulluar Kutia Zez. Ajo që po ndodh sot në botën tonë shqiptare, këto traumat që i kemi përjetu kohëve të fundit me gjitha, do thot, ajo që ka është bërë rreth teatrit edhe rreth pandemisë, ku di unë rreth shtetit rreth demokracisë, mendoj sepse në fundja teatri prej lindjes ti, prej kohëve antike dhe sot, i ka trajtu temat sociale, politike, shoqërore, dhe teatri edhe ky joni, edhe ky pas nesh, do t'i trajton këto, kështu që është një gjë normale për ne. Në shfaqje bëjnë pjesë aktore të Teatrit Migjeni, si Rita Gjeka, Krisi Leshi, Linda Jarani, Pierin Blashi, Jozef Shiroka, Nikolin Ferketa dhe Simon Shkreli.